Nga informacionet që na janë thënë nga burimet besuara në Portugali, ka nisur menaxherët dhe është përmendur emri Silvinhos. Nuk duam që të flasim në emra skuadrash, nuk duam të prishim këtë harmonim, por që janë përmendur që e ardhmja e tij mund të jetë në Portugali. Ka pasur një lëvizje të menaxherëve atje, nuk e dim në cilën skuadër. Vlen shumë se si do të paraqitet me kombëtarin shqiptare, sepse unë mendoj një paraqitje dinjitose e Shqipërisë përveç ati emri ton lart i hap dyert Silvinhos, i hap dyert Zabaletës, i ka në staf. Edhe më shumë mundësia më që të në largohet apo jo. Unë them për mua do të largohet. Nëse më pyes për mua, unë them se do të largohet. Megjithatë, unë prap mendoj që në momentin që ne nëse fitojmë. Nuk e di deri ku, por jo vetëm këtë ndeshje, po edhe të tjerë. Largohet Laçi. Unë mendoj që Silvinho do vazhdoj këtu, ne do t'i përdorim gjitha metodat që ai triktu si qeveria, si presidenca e FSHF-s, do i përdorit gjithë gurët që Silvinho të rikëtu, sepse duhet këtë vazhdimësi, edhe pse jo, dhe sa po shkojnë... Lërgojt, Laçi, me ovacione, edhe me duhet rukitje... Të rishet akoma më mbrapa Shqipëria, me sojnë, në mbrojtje. Mirë, duhet të... Ta shojmë kush do të futet? Gjasula. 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 Është një shkatrus. Gjasula është një shkatrus. Ka futur një lojtar në mesin e fushës i cili do të provojë të prish aksionet e Kroacisë dhe unë uroj që ta bëjë këtë. Nga zëvendësimet Toti, a mund të themi se çfarë po mendon Silvinho? Kalimi i minutave, sigurisht ai do të dojë që të mbrojë rezultatin. Pra aty po këtë nuk po e bën me mbrojtësa. Nuk po tenton për gol dytë. Shiko, edhe Gjasula mund të shënojë një gol aty. Dhe fakti që ne kemi prap lojtar të cilët qëndrojnë aty përpara, kemi një mesfushë e cila realisht do të provojë ta nxjerrë skuadrën. Mirë, më pëlqeu topi i larguar. Ja shikoje, topi i gjatë. Nëse ne nuk do ta kishim këtë topin e gjatë, pra shikoni presingun, janë tre lojtarë në mesin e fushës që sa po e kontrollojnë topin, ja, edhe madje e fitojmë topin. Dhe shkojmë në krahun e majt, ky është një sulm i çuditshëm. Ja, i dalim mirë tani mund të sjell dhe golin, se e ke në kundër kohë skuadrën kundërshtare. E lehtë gjuajtja. Seferi. Kjo është e kapuara, nxitimi. Ky ishte egoizëm. Ky ishte egoizëm i pastër. Sa e goditje. Ky ishte egoizëm. Ky ishte egoizëm made in Albania. Do të këtë bësh protagonist, kërkon protagonizëm. Ky ishte vetë dështon. Kjo ishte një gjë që realisht nuk na duhet. Made in Albania e karakterizon lojtarin një sjellje të tillë apo kontra Hendozës. Absolutisht. Është momenti më i vështirë për ne 1-1. 1-1. E pe? Ja, ky është problemi jon. Andrej Kramaric. Kjo nuk duhet. Kramaric ka shënuar golin e parë për Kroacinë. Minuta 74 dhe kjo urojmë të ketë një pozicion pa rregull sepse në shërbimin e topit duhet parë, por kjo nuk duhet ndodhte Ilir. Unë nuk e di se si mund të ta shikojmë edhe një herë. Nuk e di si mund të qëndrojnë tre lojtarë para Armal, Seferi bashkë me dyshen atje para të bëjnë shumë pressing ndërkohë që shtyllën e krahun e djathtë mbrojtjes ti e ke bosh dhe e ke pas gjithë pjesën e parë. Shikojmë edhe një herë këtë momentin. Nuk ka çfarë të diskutuar, është gol i rregullt. Gol i rregullt nuk ka. I rregullt, po. Një dështim aty në krah. Dështimi i mbrojtjes? Ëh. Absolutisht, tani hapësira. Jo aty ku duhet. Dhe nuk dua të jetë protagonist ty sa i prap me atë gol i këtu. Dhe tani fillojnë momentet e vështira i bie. Tani Shqipëria çekuilibrohet në taktikat e Silvinhos dhe mund të pësoj dhe ndonjë gol tjetër. Sa i druesha, jo se unë jam me Kroacinë, për të qenë. Jo, qarqan. Jo, për te shakas, jo, po. Kësa i druesha dhe gjithmonë kraut të djathë të mbrojtjes, që e sulmuan disa herë, e mali e kuptonë më mirë dhe nga eksperienca, po që kësh Kroacia që ndronë pra para. Êshtë momenti të temi... Tani i fillon reziku, dherim tani Kroacia ishte e pa rezikshme. Êshtë momenti për të ndoj gjë për Hysen, apo? Shiko, për të shiko, nëse, këtu nëse ka diçka për të thënë, është sigurisht ajo për Seferin, i cili, dakord, e mori mirë topin, e mbrojti mirë, Bravo Strakosha. Bravo Strakosha. Sa frym po jep sulmi Kroacis Budimir Pasalic. Janë dy lojtarë që erdhin nga Stoli, janë të freskët, edhe normalisht pritet